Data 25 maj. Numrat. Kapitulli 34. Dhe Zoti I foli Mojsiut, duke I thënë: Urdhëro bijtë e Izraelit dhe u thuaj atyre: Kur do të hyni në vendin e Kanaanit, ky është vendi që ju takon si trashëgimi, vendi I Kanaanit me këta kufi të veçantë. Kufiri juaj jugor do të fillojë në shkretëtirën e Cinit, gjatë kufirit e Edomit. Kështu kufiri juaj do të shtrihet nga ska I detit të kripur në drejtim të lindjes. Kufiri juaj do të shkojë pastaj nga përpjeta e Akrabimit, do të kalojë nëpër Cin dhe do të shtrihet në jug të Kadesh Barneas. Do të vazhdojë pastaj në drejtim të Hatsaradarit dhe do të kalojë nëpër Acmoni. Nga Acmoni, kufiri do të kthejë deri në përrojën e Egjiptit dhe do të përfundojë në det. Kufiri juaj në perëndim do të jetë deti I madh. Ky do të jetë kufiri juaj perëndimor. Ky do të jetë kufiri juaj verior. Duke u nisur nga deti I madh, do të caktoni kufirin tuaj deri në malin Hor. Nga mali Hor do të caktoni kufirin tuaj deri në hyrje të Hamathit, dhe ska I kufirit do të jetë në Cedad. Kufiri do të vazhdojë pastaj deri në Zifron dhe do të mbarojë në Hatsarenan. Ky do të jetë kufiri juaj verior. Do ta vjezoni kufirin tuaj lindor nga Hatsarenani deri në Shefam. Kufiri do të zbresë nga Shefami në drejtim të Riblahut, në lindje të Ainit. Pastaj kufiri do të zbresë dhe do të shtrihet derisa të arrijë bregun lindor të detit të Kinerethit. Pastaj kufiri do të zbresë në drejtim të Jordanit për të arritur deri në detin e kripur. Ky do të jetë vendi juaj me kufit e tij rreth e qark. Kështu Mojsiu njoftoi këtë urdhër bijve të Izraelit dhe u tha atyre: Ky është vendi që do të merrni si trashëgimi duke hedhur short dhe që Zoti ka urdhëruar t'u jepet 9 fiseve e gjysmë. Sepse fisi I bijve të Rubenit në bazë të shtëpive të etërve të tyre dhe fisi I bijve të Gadit në bazë të shtëpive të etërve të tyre dhe gjysma e fisit të Manasit e kanë marrë trashëgiminë e tyre. Këto 2 fise e gjysmë kanë marrë trashëgiminë e tyre në lindje të Jordanit, mbi bregun përballë Jerikos në drejtim të lindjes. Dhe Zoti I foli Mojsiut duke I thënë: Këta janë emrat e burrave që do të kryejnë ndarjen e vendit midis jush, prifti Eleazar dhe Jozueu, biri I Nunit. Do të merrni dhe një prijes nga çdo fis për të bërë ndarjen e vendit. Këta janë emrat e burrave: Kalebi, biri I Jefunehut, nga fisi I Judës; Shemueli, biri I Amihudit, nga fisi I bijve të Simeonit; Elidadi, biri I Kislonit, nga fisi I Benjaminit; prijesi Buki, biri I Joglit, nga fisi I bijve të Danit; prijesi Haniel, biri I Efodit për bijtë e Jozefit, nga fisi I bijve të Manasit; prijesi Kemuel, biri I Shiftanit për fisin e bijve të Efraimit; prijesi Elicafan, biri I Parnakut për fisin e bijve të Zabulonit; prijesi Paltiel, biri I Azanit për fisin e bijve të Isakarit; prijesi Ahihud, biri I Shelomit për fisin e bijve të Asherit; dhe prijesi Pedahel, biri I Amihudit për fisin e bijve të Neftalit. Këta janë burrat të cilët Zoti I urdhëroi t'u jepnin trashëgiminë bijve të Izraelit në vendin e Kanaanit. Psalmi 78, vargjet 38 deri në 72. Por ai, që është I mëshirshëm, u afali pa udhësinë e tyre dhe nuk I shkatërroi, dhe shumë herë përmbajti zemërimin e tij dhe nuk e laj ndinjatën e tij të shpërthej, duke mbajtur mend që ata ishin mish, një frym që kalon dhe nuk kthehet më. Sa herë e provokuan ndinjatën e tij në shkretëtirë dhe hidhëruan në vetmi. Po, ata ju drejtuan Perëndis shumë herë dhe përsëri e provokuan të shenjtin e Izraelit. Nuk e kujtuan më fuqinë e tij, as ditën që I kishte çliruar nga armiku, kur ai kishte bërë mrekullitë e tij në Egjipt dhe në fushën e Coanit, I kishte shndërruar lumenjtë dhe rrjedhat e ujit të egjiptasve në gjak me qëllim që do mos pinin dot. Kishte dërguar kundër tyre mizëri miza që t'i hanin dhe bretkosa që t'i shkatërronin. Ua kishte dhënë të korrat e tyre krimbave dhe frytin e mundit të tyre karkalecave. I kishte shkatëruar vreshtat e tyre me breshër dhe fiqt e tyre të Egjiptit me ngrica. Kishte braktisur bagtinë e tyre në mëshirë të breshërit dhe kopet e tyre në mëshirë të rufeve. Kishte lëshuar mbi ta zjarrin e zemërimit të tij, indinjatën, inatin dhe fatkeqësinë, një turm lajmëtarësh të fatkeqësisë. I kishte hapur udhën zemërimit të tij dhe nuk I kishte kursyer nga vdekja, por ja kishte braktisur jetën e tyre murtajës. I kishte goditur në Egjipt gjithë të paralindërit dhe prodhimet e para në çadrat e Kamit, por e kishte bërë popullin e tij të ikte si bagtia dhe e kishte quar në përshkretetir sikur të ishte një kope.
I kishte udhëhequr me siguri dhe ata nuk patën frikë, por deti I kishte përpir armiqtë e tyre. Dhe ai solli kështu në tokën e tij të shenjtë, në malin që dora e djathtë e tij kishte pushtuar. I doboi kombët para tyre dhe u caktoi atyre me short trashëgimin dhe bëri që fiset e Izraelit të banonin në çadrat e tyre. Por ata u arvatën dhe provokuan indinjatën e Perëndisë shumë të lartë dhe nuk respektuan statutet e tij. U tërhoqën madje prapa dhe u sollën në mënyrë të pabes, ashtu si etrit e tyre dhe devijuan si një hark që gabon. Provokuan zemërimin e tij me vendet e tyre të larta dhe e bën xheloz me skulpturat e tyre. Perëndia dëgjoi dhe u zemërua dhe ndjeu një neveri të madhe për Izraelin. Kështu ai braktisi tabernakullin e Shilohut, çadrën që kishte ngritur midis njerëzve dhe la forcën e tij të bjerë rob dhe lavdin e tij në dorë të armikut. Ja braktisi popullin e tij shpatës dhe u zemërua shumë kundër trashëgimisë së tij. Zjarri I konsumoi të rinjtë e tyre dhe virgjëreshat e tyre nuk patën asnjë këngë dasme. Priftërinjtë e tyre u vran nga shpata dhe gratë e reja nuk mbajtën zi. Pastaj Zoti u zgjua si nga gjumi, ashtu si një trim që bërtet në ndikimin e verës. I goditi armiqtë e tij në kurriz dhe I mbuloi me një turp të përjetshëm. Hodhi poshtë çadrën e Jozefit dhe nuk e zgjodhi fisin e Efraimit, por zgjodhi fisin e Judës, malin e Sionit që ai e do. Ndërtoi shenjtëroren e tij ashtu si vendet shumë të larta, ashtu si tokat që ka krijuar për jetë. Dhe zgjodhi Davidin, shërbëtorin e tij, dhe e mori nga vatha e dhenve, dhe e mori nga dele që mendin për të kullotur Jakobin, popullin e tij dhe Izraelin, trashëgimin e tij. Dhe ai bëri që të kullosnin me ndershmërinë e zemrës së tyre dhe I udhëhoqi me shkatësinë e duarve të tij. Isaia, kapitulli 26. Atë ditë do të këndohet kjo këngë në vendin e Judës. Ne kemi një qytet të fortë. Perëndia ka vënë shpëtimin për mure dhe për bastione. Hapni portat dhe le të hyjë kombi I drejtë që ruan besnikërinë. Mendjes që pushon të ti ruan një paqe të përsosur, sepse kjo ka besim të ti. Kini besim të Zoti për jetë, sepse Zoti, Zoti, është shkëmbi për jetëshëm. A I ka për ullur ata që rrinin lartë, ka ullur qytetin e lartë, e ka ullur deri në tokë, e ka hedhur në pluhur, këmbët e shkelin, pikërisht këmbët e të varfrit dhe hapat e mjeranëve. Rruga e drejtit është e drejtë. O Perëndi I drejtë, ti sheshon shtegun e të drejtit. Po, në rrugën e gjykimeve të tua, o Zot, ne të kemi pritur. Dëshira e shpirtit ton I drejtohet emrit tënd dhe kujtimit tënd. Me frymën time të dëshiroj natën, po me frymën që është brenda meje të kërkoj në mëngjes herët, sepse kur shfaqen gjykimet e tua mbi tokë, banorët e botës mësojnë drejtësinë. Në rast se falet I pabesi, ai nuk do ta mësojë drejtësinë. Ai do të veprojë në mënyrë të çoroditur në vendin e ndershmërisë dhe nuk do të mund të shikojë madhështinë e Zotit. O Zot, dora jote është ngritur, por ata nuk e shohin. Por ata do ta shohin zellin tënd për popullin tënd dhe do të mbeten të hutuar. Po, zjarri I armiqve të tu do t'i përpi. O Zot, ti do të vendosësh paqen për ne, sepse ti kryen për ne çdo vepër tonën. O Zot, Perëndia ynë, zotër të tjerë veç teje na kanë sunduar, por vetëm për ty mbaj mend emrin tënd. Të vdekurit nuk do të rijetojnë më. Ata që shkuan nuk do të vinë më. Prandaj ti I ke ndëshkuar, ke shkatruar dhe ke zhdukur çdo kujtim të tyre. Ti e ke rritur kombin, o Zot, e ke rritur kombin, je përlëvduar, I ke zgjeruar tërë kufijtë e vendit. O Zot, në çastet e fatkeqësisë të kanë kujtuar, kanë bërë një lutje kundër shkimi yt, po I godiste. Ashtu si një grua me barë që është gati për të lindur dhe përpëlitet dhe ulërin nga të prera që ka, kështu kemi qenë ne para teje, o Zot. Jemi ngjizur, kemi ndjerë dhëmbjet ashtu si kur të kishim për të lindur, por ishte vetëm erë. Nuk I kemi dhënë asnjë shpëtim vendit dhe banorët e botës nuk kanë rënë. Të vdekurit e tu do të rijetojnë, bashkë me kufomën time do të ringjallen. Zgjohuni dhe gëzohuni, o ju që banoni në pluhur, sepse vesa jote është si vesa një drite që shkëlqen dhe toka do të nxjerrë në dritë të vdekurit. Shko, populli im, hyr në dhomat e tua, mbylli portat e tua prapa teje, fshihu për një çast, derisa të kalojë zemrimi. Sepse ja Zoti del nga banesa e tij për të ndërshkuar paudhësinë e banorëve të tokës. Toka do të nxjerrë në shesh gjakun e derdhur dhe nuk do t'i fshehë më të vrarët e saj.
Një e Gjonit, kapitulli 4. Të dashur, mos i besoni çdo fryme, por i vini në provë frymrat nëse janë prej Perëndisë, sepse shumë profetë të rrem kanë dalë në botë. Në këtë e njihni frymën e Perëndisë. Çdo frymë që rrëfen se Jezu Krishti ka ardhur në mish është prej Perëndisë. Dhe çdo frymë që nuk rrëfen se Jezu Krishti ka ardhur në mish nuk është prej Perëndisë. Dhe kjo është fryma e Antikrishtit që, siç e keni dëgjuar se vjen, dhe që tani është në botë. Ju jeni prej Perëndisë o djema, dhe keni mundur ata, sepse ai në ju është më i madh se ai në botë. Ata janë prej botës, prandaj flasin prej botës dhe bota i dëgjon. Ne jemi prej Perëndisë. Kush nuk është prej Perëndisë nuk na dëgjon. Në këtë njohim frymën e së vërtetës dhe frymën e gabimit. Të dashur, le të duam njëri tjetrin, sepse dashuria është prej Perëndisë dhe kushdo që do ka lindur prej Perëndisë dhe e njeh Perëndin. Ai që nuk ka dashuri, nuk e ka njohur Perëndin, sepse Perëndia është dashuri. Në këtë është shfaqur dashuria e Perëndisë ndaj nesh, se Perëndia dërgoi birin e tij të vetëm lindurin në botë që ne të rrojmë përmes tij. Në këtë është dashuria, jo se ne e deshëm Perëndin, por që ai na deshi ne dhe dërgoi birin e tij si shlyerje për mëkatet tona. Të dashur, në qoftë se Perëndia na deshi kështu, kemi detyrë edhe ne të duam njëri tjetrin. Askush se ka parë ndonjëherë Perëndin, po të duam njëri tjetrin, Perëndia qëndron në ne dhe dashuria e tij është e përsosur në ne. Në këtë njohim se qëndrojmë në të dhe ai në ne, sepse ai na ka dhënë prej frymës së tij. Dhe kemi parë dhe dëshmojmë se Ati ka dërguar birin si shpëtimtar të botës. Ai që rrëfen se Jezusi është biri i Perëndisë, Perëndia qëndron në të dhe ai në Perëndin. Dhe ne kemi njohur dhe kemi besuar dashurinë që Perëndia ka ndaj nesh. Perëndia është dashuri. Dhe ai që qëndron në dashuri qëndron në Perëndin dhe Perëndia në të. Në këtë u përsos dashuria me ne, që të kemi guxim në ditën e gjyqit, sepse sikurse është ai, jemi edhe ne në këtë botë. Në dashuri nuk ka frikë, madje dashuria e përsosur e nxjerr jashtë frikën, sepse frika ka të bëjë me ndërshkimin dhe ai që ka frikë nuk është i përsosur në dashurinë. Ne e duam atë sepse ai na deshi i pari. Po të thotë dikush unë e dua Perëndin dhe urren vllain e tij, është gënjeshtar, sepse ai që nuk do vëllain e tij të cilin e ka parë, si mund të dojë Perëndin të cilin nuk e ka parë? Dhe këtë urdhërim kemi nga ai. Ai që do Perëndin, të dojë edhe vëllain e tij.